me që ishte është pjesë e qytetit në cilat në fakt do të rritet edhe çmimi. Do shkojmë me Mari Gleni, Mari Glen. Mirëmëngjes edhe një herë. Përshëndetje, po dëgjoj edhe bisedën në studio, në fakt mjaft interesante, por unë do të ngrija dy pika më tepër për diskutim, pasi në radhë parë në qytetin e Fierit. Ju lutem vetëm regjia ngrini pak Mari Glenin në studio. Po, po Mari Glen. Çfarë të duk interesante nga biseda? Cilat janë pikpyetjet e tua si gazetar të qytetarëve në Fier gjithashtu në lidhje me ujësjellsin edhe? Në fund fundit misioni jonë si gazetar është të ngrejme dhe themi disa ide dhe debate mbi mënyrën e shërbimit sa më pozitiv nga ana enteve publike. Po. Pra, unë do të parashtroja dy pika, por fillimisht do të thoj që nuk mund të viktimizohemi, le të themi pak, sepse duhet pa raporti i pagesës minimale me përqindjen që shkon për pagesën e faturës së ujit. Po. Në këtë kontekst do jepja, jam, do më thënë, nëse nuk te i kalon një përqindje të caktuar për shtresat vulnerabël, cilat ato mund të keni farë problemi me rritjen e çmimit, pjesa tjetër nuk mund të jetë kaq problematike. Por unë do shikoja si problematike rastin e pallateve shumë katëshe, të cilat nuk e përdorin dot ujin, pasi ato furnizohen me depozita. Dihet që nuk kryhet pastrimi, i rregullt klorinimi, dhe si pasoj, banorët e këtyre pallateve shumë katëshe, po, shkojnë blejnë ujin në autobotet që qarkullojnë në çdo lagje. Pra, vazhdojnë akoma në Fier me autobota? Pasi në po, ndodh pra, këtë po thëmë, tek pallatet shumë katëshe, kjo problematik ekziston. Okay. Ndërkohë që çdo njeri është i lirë të blej ujë, ata nuk mund ta privosh, por në dijenin time për shembull, në të afërm në banor qytetit, unë di shumë zona që përdorin ujin e bashkisë, siç e quajmë ne në mënyrë të thjesht, pra përdorin ujin e rrjetit. Dikush ka bler, dikush ka bler një filtr për merak ose madje në shumë raste, këtë mund ta konfirmoj, përdorin ujin e rrjetit, nuk është diçka e pazakont. Problematika pra duhet parë në veçanti për pallatet shumë kaqe, se përmes pompave, 2-3 depozitave që nevojiten që ata të kenë ujë, ujë pastaj nuk mund të ketë atë garancinë. Aktualisht sa shkon për shumë fatura e ujit? Diçka tjetër do të ishte sa të shkon fatura e ujit? Pa është në varë... është në varësi të harxhimit. Këtu e kemi 52 lek. Me sa di unë, për metrë kubë duhet jetë diku 52. Dhe pritë të rritet, pjesës kemes për të rritur, apo jo? Mendoj që është një faturë, është diku, po themi 1500 lek të reja, për shumë. 15.000 lek 1700, 1800. Edhe më pak se kaqë. Sa pretendon të rritet dhe sa mund të marrë? Mendimi tim nuk është kaqë e frirë. Sa mund të rritet, rreth 30% sa vlora, apo por, nëse... Po, po, Mari, vetëm ta përfundoj Mari Gleni dhe vazhdojmë direkt bisedën se jemi në lidhje lehtë. Po. Jo, ajo çka do shtoja për ta përmbyllur. Ndoshta është një ide kjo. Ujësjellësit ne dim që janë debitorë kërshi për energjinë pra në tenin time të pak. Do ishte bukur nëse këto si përmarje, do të le të themi pse të mos vendosnin ujësjellësit panele diellore, përdorin energji të rinovueshme për të ulur kostot, pasi është një ndër ato që shkakton rritjen e kostove krahas rrjetit, investimeve në rrjet shpërndarjes. Interesante, pra po bën një propozim të kemi një rrjet eco friendly. Një energji të rinovueshme që ndoshta nuk e mbulon gjithë ngarkesën, por ajo do ulte ndjeshëm kostot. Pra, këto janë shoqëri që kanë një autonomi dhe në politikat e tyre zhvillimore do ishte shumë gjë e bukur që ato të shkonin drejt. Edhe mos jenë më debitor për faturat e energjisë elektrike se faturohen shumë. Interesante, po. Po, faleminderit shumë Riglen. Ky është një debat që ka qarkulluar këto vitet e fundit. Ja, mund të lind një bisedë mes agjencisë dhe bashkisë Fierit. Në fakt, nuk është një pike cila nuk është fokusuar dhe unë dua ta falenderoj edhe për pikat që shtroi dhe të gjitha proceset. Sa i takon për ta filluar nga fundi në lidhje me eficiencën e energjisë,
është një nga prioritetet tona kryesore. Është vërtet që sektori usjes kanalizime ka ndikuar dhe në një sektor tjetër që është ai energjisë, duke krijuar ndër vite detyrime të papaguara kundrejt këtij sektori, pavarësisht se në 2023-shën kemi një përmirësim duke ulur nivelin e debisë që krijohet çdo vit në lidhje me këtë sektor, po ajo që po punojmë kemi një plan konkret aktualisht. Me Bankën Botërore jemi duke angazhuar në një procedurë për auditimin e energjisë pikërisht të këtyre qyteteve, ku është defieri një nga ato, e cili përveç investimit që po kryejmë në rinovimin e gjithë stacionit pompimit të Kafaraj që shfrytëzon dhe është një nga konsumuesit kryesor të energjisë, por pa diskutim është dëburimi i vetëm për furnizimin e qytetit. Nëpërmjet të auditimit të energjisë ne do të nxjerrim një raport të gjithë pjesës së operimit, por pa diskutim dhe nevojës që duhet ose sa kapacitete duhet të ndërtojmë për energji të rinovueshme në mënyrë që diçka sa mund të rritet fieri se kemi pak nevojë për shkuar edhe në Gjirokastër janë aplikime që vijnë nga llogaritja. Të gjitha këto shoqëritë, si Vlorë Fieri, janë aktualisht në një marrëveshje dhe ndim nga konsulentët të huaj, të cilët bëjnë planet e biznesit të tyre. Fieri ka pak më të lartë se çka ka pasur Vlora, 52 nga 25. Nuk kanë të njëjtën çmim se varet nga mënyra se si furnizohet qyteti. Dhe ajo që është e rëndësishme është që të gjitha analizat për aplikimin për ujë vinë në një bazë të planit biznesi i përgatitur me konsulent të huaj dhe lokal, të cilët japin shoqërisë nivelet në bazë të arritjes së performancës dhe të ujë që ky është niveli i çmimit që duhet të aplikohet. Po si e thash edhe më përpara, u përmend edhe nga gazetari, që në asnjë rast ky nivel i çmimit të ujit është mbi përballueshmërinë që parashikohet në ligj, qoftë dhe të shtresa më nevojë, e cila është në nivelin e 5%. Është e vërtet që në Fier dhe në qytetet e tjera të Shqipërisë, kryesisht ndërtimet e vjetra, pallatet me kolonit e mine, ku përveç një linje furnizimi që furnizon një pjesë ambient të shtëpisë, ka një linjë të dedikuar për sistemin e tjetër të aneksit, si kanë qenë përpara të guzhinës dhe këto, që kanë qenë dëndara. E bën shumë të vështirë, qoftë për shoqërinë, po qoftë edhe për të arritur nivellet e duhura të presionit për të furnizuar. Këto investime të cilat ne po kryejmë, pa diskutim, përfshin dhe ndërhyrjen në këto. Pra, qëllimi i investimit nuk është vetëm sasia, po dhe krijimi i presionit të dhura që njerëzit të mund të heqin depozitat përfundimisht. Dhe ne këte kemi arritur në disa qytete, nuk është vetëm Korçë, është Lezhë, është Berati, që është 24 orë me ujë, është po gradecin lidhje me këtë, pra të gjitha skenë. Po Gjirokastra? Edhe Gjirokastra, po ashtu është... Pra aktualisht ne flasim, Korçën, Gjirokastrën, Lezhën, Beratin... Janë 24 orë me ujë të pishëm. Po, edhe i pishëm. Të shkojmë pak në Gjirokastër? Jo, të pishëm i pas kemi gjithë.